Subvencionimi i naftës vazhdon të mbetet më i aplikuar këto dy javë të çeljes së skemave mbështetëse në bujqësi. Statistikat që vijnë nga Drejtoria e Bujqësisë në Gjirokastër flasin për rreth 800 aplikime vetëm në këtë drejtim, por edhe ajo e Blegtorisë ka një interes të shtuar, pasi siç dihet rajoni jugor ka numrin më të lartë të krerëve. Kam vazhduar kryesisht ka qenë skema e naftës, ku ka qenë përgjendruar numri i aplikantëve. Natyrisht që ka disa procedura ose disa kritere që për fermerët kërkojnë pak më tepër angazhim se sa skemat e tjera. Xheko Demiri aplikon për herë të parë në skemën e Blegtorisë, ndërsa pohon se kjo mbështetje i ofron ndihmë për të përballuar shpenzimet që duhen për kujdesin e tyre. Do aplikoj për Bagdi. Kam 170 krejë, kam 120 dhënë dhe kemi edhe 50 dhënë. Si Xhekua është edhe Ilja Pilo nga Jurgucati, a i ka aplikuar në skemën e Bletaris dhe shprehet se edhe këtë vit i plotëson kushtet për të dalë përfitues. Kemi mbi 200 koshere. Është era e parë që aplikon për skemën? Jo, kemi shumë vite që aplikojmë. Keni dalë përfitues? Pa tjetër nuk diskutojë dhe. Aplikimet në skemën kombëtare të mbështetjes me subvencione në bujqësi do të përfundojnë në 19 prill. Sipas të dhënave, në këto dy javë në qarkun e Gjirokastrës kanë aplikuar mbi 1600 fermerë.